Projekti është në përputhje me qëllimet dhe prioritetet kombëtare dhe me politikat e bashkimit evropian. Me këtë projekt dhe me pjesën e përfunduar, Maqedonia e Veriut i plotëson kushtet për të qenë vend tranzit, por edhe për të fituar nga tranziti i gazit natyror. Tashmë po punohet për dokumentacionin teknik të gazcilësve të rinj ndër lidhës me Serbinë dhe Kosovën, për të cilat tashmë kemi marrë mbështetje nga bashkimi evropian.